Dhe ne te kjo çështje do të mbetemi të fokusuar edhe në hapsirën tonë të informativës. Është bashkuar me mua në studio në këto momente zoti Majlind Lazimi, ekspert ekonomie, ish zëvendës ministër i integrimit. Mirë se vini. Zoti Lazimi, faleminderit që jeni në studion tonë. Ju përftesë. Teksa jemi në pritje për të parë ndoshta edhe projektet konkrete për të cilat është arritur një marrëveshje përgjatë samitit të sotëm. Do doja ta nisni me fazën e parë. Kemi përmbyllur fazën e parë të procesit të Berlinit. U arrit rezultati i duhur apo më mirë rezultati i pritshëm që Ballkani Perëndimor të arrinte fillimisht një ndërlidhje mes vendeve të rajonit përpara integrimit në Bashkimin Evropian? Shiko, procesi i integrimit evropian është shumë kompleks. Në farë mënyre ajo çfarë sot do shikojmë, besoj është një lloj konfirmimi i vullnetit të Bashkimit Evropian për sa i përket rajonit të Ballkanit Perëndimor, gjë që nuk ka qenë, të themi, ekuivok prej kohësh. Problemi që ndodhet fakti që nga agjenda politike në përkthimin e agjendës ekonomike ka një diferencë kohore, e cila për isë vërtetës, le të themi, ambicia që shumë e madhe, po të referohemi procesit për limitin nga viti 2014, pa dushim që një pjesë mirë projekteve kanë avancuar meritëm të nga daltë, ose nuk kanë filluar pjesa investimit. Kështu që në të kuptim, u besoj që ajo që farë shërënësishme sot është fakti që se pare të kemi një agjendë, si thuash, politike të mirë konsoliduar të gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor, cilat në farë mënyrë janë të prirur të gjitha të shkojnë pse jo en blok drejt integrimit evropian, por nga ana tjetër duhet të kuptojmë diferencat tona, qoftë në nivelin ekonomik, qoftë në nivelin e procedurave të caktuara, qoftë në nivelin e institucional, ndryshimeve reformave të rëndësishme që ka çdo shtet, kështu që unë besoj që ka nevojë për konvergjencë më të madhe, ka nevojë për një hap më të shpejtë, ka nevojë edhe për vullnet më të hekur nga Bashkimi Evropian për të vendosur ca fatet kohore cilat një farë mënyrë ata shohin jo vetëm me premtime politike, por edhe me financim përkatëse. Një prej këtyre premtimeve apo një projekt për cilin u diskutua shumë gjatë, por që nuk është zbatuar apo nuk është konkretizuar kurrë, është edhe projekti mini Schengenit ballkanik. Është ky shembulli më i mirë i gjithë procesit të Berlinit deri tani? Edhe një herë thash, mini Schengeni ballkanik në farë mënyrë sërish jemi në fazën e angazhimeve politike, që do thotë tashmë vendet e Ballkanit Perëndimor ju e dinë shumë mirë që për sa i përket lëvizjes brenda shteteve siç është Shqipëria, Malizi, Kosova, ne nuk kemi probleme, patën raport me njerëzit, problemi kryesor që ndodhet fakti i integrimit të tregut rajonal. Dhe u jam i sigurt që përpara se të flasi për treg evropian, ku i gjithë Ballkanit Perëndimor duhet të bëjë pjesë, do duhet që praktikisht kemi paket të njëjtë edhe investimesh, edhe platformë të njëjtë të klimës së biznesit të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor, sepse po ta shikojmë si shtete jemi shumë të vogla, secila për nesh praktikisht Shqipëria rreth 3 milion, Malizi apo Kosova më pak, Serbia është aktori kryesor. Problemi që ndron këtu që unë besoj që tashmë nuk është koha për të folur më për retorikë politike, e cila është bërë me shumicë paktën kohët e fundit. Ajo çfarë është rëndësishme është që të kalojmë nga premtimet politike, nga agjenda politike në agjendë mirëfillt investimeve, që padyshim me atë që është miratuar së fundmi instrumenti ajo që IPA, instrumenti i para aderimit në Bashkimin Evropian, paketa e tretë është gati më shumë se 9 miliard euro, pa dyshim që do thotë që Bashkimi Evropian e shikon këtë rajon me prioritet madh përsa i përket qoftë çështjes të konektivitetit, pra ajo që ndërlidhjes infrastrukturore, digitalizimit të ekonomive tona, infrastrukturës hekurudhore, rrugore e tjerë e tjerë, qoftë përsa i përket reformave të rëndësishme institucionale, reformave ekonomike, cilat padyshim janë të rëndësishme, por shtetet caktuara kanë prioritete të caktuara. Mos harrojmë që vonesat përsa i përket integrimit të tregut rajonal ka bërë pikë parë që jo çdo shtet ka njëjtat prioritete. Fjala vjen në rastin e Shqipërisë, u besoj që një nga prioritetet kryesore të paktën reformave që kanë mbetur për të bërë është reforma e tokës, e cila i paraprin shumë reforma të tjera, sepse ne nuk mund flasim për investime sigurta, po themi investime të huaja në turizëm, fjala vjen, por aq kohë sa kemi probleme të theksuar në çështjen e statusit juridik të këtyre pronave. Kështu që unë besoj që çdo shtet ka një agjendë të saj apo ti kombëtare, po nga ana tjetër, ato që janë investime apo projekte ndër rajonale, siç është fjala vjen korridori blu, që për isë vërtetës akoma nuk kemi, le të themi, gjëra konkrete ose nuk kemi investime konkrete, një gjë mund të them për japin, që është sërish një vepër e madhe që flitet prej kohësh, që ka të bëjë me atë që quhet gazetësin nga Kroacia drejt Shqipërisë dhe bën lidhjen me TAP-in. Këto janë projekte shumë të rëndësishme strategjike, por siç thash, së pari a kanë kapacitetet lokale, shtetërore, financime buxhetore, cilat mund të bëjnë një pjesë të investime, sepse mos harrojmë që pjesa më e madhe e investimeve janë kredi. Padyshim që Ballkani Perëndimor ka përfituar prej kohësh shumë financime si grante, por mos harrojmë grantet posaçërisht janë 10-15% të gjithë investimit. Pjesa tjetër duhet të merr kredi ose nga institucione financiare siç është Banka IBRD-a, Banka Europiane për Ndërtim e Zhvillim, Banka Europiane e Këshillit të Evropës, Banka Europiane për Zhvillim. Pra, të gjithë donatorë janë me një zëri që po, ky vend, ky rajon
ka nevojë të zhvillohet ekonomikisht sepse kjo është mënyra më e shpejtë për të integruar dhe politikisht të gjithë rajonin në Bashkimin Evropian. Nëse na ndihmon regjia edhe përmes grafikës, kam përshtypjen që nuk është thjesht çështje perceptimi, por të paktën në ata që nuk kuptojnë shumë ndoshta edhe nga ky sektor, është krijuar ideja se të paktën deri në këtë moment, vetëm në fazën e parë të investimeve, Shqipëria është një nga vendet që ka arritur të përfitojë më pak nga grandet e Bashkimit Evropian. Ku çalojmë ne nuk dim të sjellim projekte apo hartojmë projekte në drejtim të gabuar. Së pari ka të bëjë me prioritetet sektoriale. Do të kuptojmë këtu që tashmë fokusi nga viti 2015 tutje Bashkimit Evropian nuk është më në projekte specifike ose projekte të ndara, po bëhet fjalë në sektor. Do duhet që pikës parë ne do të kemi dakordsi dhe kjo është jo vetëm qeveritare, por besoj nivel kombëtar, një konsensus kombëtar që cilat sektor do mbështeten më shumë. Nëse themi që do jetë infrastruktura, po çfarë modalitetesh do mbështesim më shumë? Mm-hmm. Nëse themi është energjetika, okay, po çfarë projektesh? Do jetë projektet me energji rinovueshme, do jetë projektet gazit. Pra, në këtë mënyrë unë besoj që pikë spari do duhet ta kërkojmë, si thua, fajnës, më thonë që jam kështu, tek vetja, që ka pasur një lloj mungese qartësie të qeverive, edhe më hershme, po edhe së fundmi, për të përcaktuar një agjendë qartë të investimeve të prioriteteve sektoriale. Pasi ke bërë këtë, atë do duhet të qasesh me projekte konkrete, me fisha projekte konkrete Bashkimit Evropian, një nga të cilat është instrumenti i, po themi, asaj quhet kuadrit të Ballkanit Perëndimor, investimeve, ku padyshim Shqipëria të paktën dy herë në vit ka mundësinë që të ofrojë projekte për të financuar fillimisht përmes grandeve, po themi, dizajnin apo hartimin e projektit të investimit, pastaj mund të kemi dhe studimin e fizibilitetit, gjë që ka bërë të paktën për 37 projekte nga viti 2009 deri në 2020. Problemi kryesor çalon këtu që një pjesë e mirë projekteve që çon qeveria shqiptare ndër vite ka një lloj, si thua, nuk bind mjaftueshëm donatorët, sepse është shumë e rëndësishme që projekti të ketë të gjithë komponentët e saj, të gjithë analizën e kosto-benefitit, ka të bëjë me pjesën e sa integrale është ky projekt në raport me sektorin që ti ke prioritet, pra nëse ti ke prioritet infrastrukturën, do duhet që edhe projekti të jetë pjesë integrale këtij prioriteti. Kështu që unë nuk mund të them që Shqipëria është e fundit, po shikojmë jemi parafundisht para fundit pak a shumë, por rëndësishme është që pikë parë duke pasur nga eksperiencë personale para shumë vitesh që kam qenë pjesë e këtyre forumeve, duke qartëse që shtetet caktuar si Serbia apo Bosnia në rastin konkret ka qenë më aktive për të propozuar më shumë projekte, të cilat ishin më bindëse për sa i përket financimit të kreditorëve, financimit të nga ana e donatorëve, sepse donatorët nuk japin thjesht një grant pa para falas për të bërë thjesht një studim fizibiliteti, por duan të shikojnë sa gatishmëri ka një shteti i caktuar, një ekonomisht caktuar që pas këtij granti, pasi mbaron projekti, realisht bëhet investimi konkret. Kështu që në këtë pikë ne kemi çaluar, çfarë thotë? Ke marr grantin, ke bërë projektin, pastaj nuk ka pas angazhim për të marrë investim, për të marrë kredi, për ta bërë, për ta zbatuar këtë projekt. Kemi çaluar kur përfitojmë grantin dhe kur miratohet projekti dhe nuk kemi qenë të aftë për ta çuar deri tek realizimi. Marrim shembullin e rrugës Tiranë-Durrës për shembull, e cila tashmë ka futur vetëm tani, është filluar pas shumë vitesh, ka nisur investime. Sepse siç thashë një herë, ka një lloj mos rakordance. Së pari duhet të kemi parasysh që duhet bërë një lloj bilanci, cilat janë kapacitetet financiare të shtetit shqiptar raport me, le të themi, zbatimin e këtyre projekteve. E para, e dyta, cilat janë donatorët që mund të financojnë këto projekte, sepse mos harrojmë, nuk është vetëm Bashkimi Evropian i cili është aktiv me financimin në Shqipëri, kemi Bankën Botërore, kemi KfW-n gjermane, e cila ka qenë shumë aktive, sidomos në pjesën e sektorit të ujësave apo kanalizimeve. Kështu që në këtë kuptim duhet një koordinim më i mirë të gjithë donatorëve, duke pasur një ajo single pipeline, duke pasur një agent unike të gjitha projekteve me fatuar përkatëse. Nëse buxheti mund të financojë deri 30%, atëherë ti je situash në pozicionin që duhet marrë 70% kredi. Do të marrësh nga tregu brendshëm apo nga donatorët. Rasti konkret të interesojnë nga donatorët ndërkombëtar sepse ato të financojnë dhe pjesën e grantit paraprakisht. Kështu që në këtë kuptim unë besoj që është një proces paksa kompleks, por mbi gjitha në finale duhet të themi që ka nevojë të kuptojmë rëndësinë që kanë kapacitetet njerëzore, administrative, politikë bërëse dhe zbatuese të këtyre projekteve, sepse ne kemi çaluar gjithmonë. Fjala vjen në rastin e projekteve europiane, problemi kryesor ka qenë hartimi i këtyre projekteve nga një trup, nga një korpus profesionistësh, cilët janë pjesë administrative shtetërore, sepse ne gjithmonë kemi pas konsulencat, qoftë për asistencë teknike nga donatorët të huaj, nga kompanitë të huaj, por problemi është që nuk ke trashëgimi institucionale ku duhet të kesh korpus profesionistësh, cilët paguhen padyshim shumë, jo me paga që marrin aktualisht, po themi specialistët administratës, por nga atje të provojnë drafte, fisha projekte, të cilët janë konsoliduara, janë të integruara dhe bindse për të financuar një projekt caktuar. Gjë që unë besoj që ne sa vjen më tepër kemi pasur problem kryesor për arsye që e thashëm më parë, nuk kemi arritur pavarësisht se nuk kemi çuar projekti D, ndoshta 5, 6 apo 10 në një vit caktuar. Ajo që është financuar nga fjala vjen West Balkans Investment Framework, që është kuadri i financimeve të Ballkanit Perëndimor si investime, ka qenë vetëm 20% apo 30% e tyre.
Ndërkohë ka një numër të madh projektesh rajonale që janë ende në fazë hartimi apo një pjesë tjetër për cilat duket se realizimi është shumë i kushtueshëm deri diku edhe i pamundur. Ju përmendët pak më parë korridorin blu, prekim konkretisht gasjellsin Adriatiko-Jonian, autostradën Adriatiko-Joniane, korridori 8. Ka një shihni një mungesë vullneti edhe ndër vite nga vendet e Ballkanit për të realizuar ato, pra jo vetëm nga ana e Shqipërisë, por të gjitha vendet. Absolutisht, projektet rajonale duhet të kenë parasysh nuk është të vullneti një shteti i caktuar, duhet të ketë një dakordsi mes shumë shteteve, për shiktu, po themi 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor, sepse mbi gjitha është rëndësishme që ato probleme fiskale, financiare që ka një shtet, nëse e imponojnë për mos financuar një projekt caktuar, është e kotë që ti si shteti fqinj të fillosh një projekt i cili ngel në mes. Pra thënë ndryshe, nëse po themi mali zi, sot që po flasin, ka probleme të borxhit për shkak edhe të financimeve nga po themi kompani kineze për sa i përket pak të infrastrukturës, është e vështirë që ti thuash qeverisë malazeze fillo sot të investosh në gasjellsin e japit sepse jam gati unë si Shqipëri. Ndërkohë që duhet të raportuar dhe me Kroacinë. Pra, në këtë kuptim është shumë rëndësishme që të kalibrohen të gjitha veprimet një pas njëshme kur bëhet fjalë për projekte ndër rajonale, qoftë në fushën e gazit, qoftë në fushën e energjetike, fushën e infrastrukturës dhe mbi gjitha unë besoj që është rëndësishme që të kemi një komponentë që nuk ka qenë shumë aktiv, është komponenti i sektorit privat. Sa janë interesuar kompani private, të cilat në farë mënyrë mund të kenë një skem PPP-je, pra nëse ka një mënyrë se si mund të angazhohen në projekte ndër rajonale, kompani globale, mund të jetë dhe modeli i partneritetit publiko-privat, ku një pjesë e qeverive të rajonit janë gatshë financojnë një pjesë këtyre projekteve të rëndësishme strategjike, dhe nga tjetër fton dhe investitor privat, të cilët mund të operojnë, mund të menaxhojnë pikërisht to gasjellsa nesër pas nesër ose mund të bëjnë dhe po themi shitës të këtyre produkteve, të cilët mund të financojnë që fillim ndërtimin e gasjellsit. Pra, unë besoj që ka nevojë për disa instrumente inovative dhe më kreative në mënyrë që mos mbetet gjithë bara qeverive, taksapaguesve apo thjesht buxheteve dhe kombëtarë, të cilat e kanë pamundur që njëkohësisht bëjnë dhe po themi autostradën Adriatikën Jonianet, bëjnë dhe japin, por bëjnë edhe kujdun, po themi dijen po themi të transmetimit me Maqedoninë. Pra janë të gjitha si thosh projekte të cilat kushtojnë dhe nuk mund të bëhen njëkohësisht nëse nuk kemi një aktivizim të sektorit privat dhe kryesisht kompanive të mëdha ndërkombëtare, të cilat kanë kapacitet financiare për të financuar paraprakisht këto bashkë me shtetet përkatëse këto projekte strategjike. Si një njohës i mirë i kësaj fushë, ju e përmendët që keni qenë edhe më herët pjesë e forumeve apo e bordeve të tilla. Në këtë fazë të dytë janë jo vetëm 1, por 9 miliardë euro që do të shpërndahen nga Bashkimi Evropian. Ku mendoni ju se do duhet fokusohen propozimet e Shqipërisë në këtë fazë? Unë them që ne në farë mënyrë një vend në zhvillim është e ka pa mundur që mos fokusohet të pathën 2-3 drejtime, së pari infrastruktura, dhe këtu nuk po flas thjesht për infrastrukturën fizike, asaj që themi rrugore apo e korridore, këtu po flasim për infrastrukturën ajo që quhet ekonomia digjitale, sepse dashje pa dashje ne po bëjmë pjesë e një ekonomi globale, ku nëse shtetet fqin, shtetet e Europës Qendrore janë shumë më larg përsa i përket digitalizimit të shërbimeve, përsa i përket të gjitha po themi asaj që quhet broadbandit apo po themi sot po flasim për teknologjinë 5G. Pra, në farë mënyrë nuk mund të jemi si thosh neglizhent për të investuar dhe në shërbime dhe në teknologjinë e fundit. Përveç infrastrukturës fizike që është shumë e rëndësishme sepse jemi një vend i cili po zhvillohemi. Së dyti, unë besoj është rëndësishme të shikojmë komponentin e kapitalit njerëzor. Dhe këtu them jo vetëm administrata publike e cila ka nevojë gjithmonë të ketë përmirësim të cilësive të saj për sa i përket administratës së tërësi, por ka të bëjë me faktin që çfarë inventari burimesh qendrore ka Shqipëria e cila nuk po shfrytëzon, sepse problemi gryes që ka Shqipëria dhe vendet e Ballkanit Perëndimor është fakti që kemi një migracion shumë të lartë. Pra, nëse ne marrim projekte caktuara ku duan 1000 inxhinierë që të jenë në terren, por nga ana tjetër kemi 1000 inxhinierë që duan të ikin që sot në Gjermani, është e pamundur që të zbatosh një projekt i cili është kaq madhor. Pra, do duhet të kemi parasysh që do duhet të investojmë si në kapitalin fizik, po dhe kapitalin humar. Gjë që besoj që qeveria aktuale dhe qeveria që do vinë do ta kenë prioritet kryesor, sepse një nga agjendat kryesore që do vijë së shpejti dhe besoj është realitet është agjenda konektivitetit, dhe këtu bëhet fjalë për gjithë tregti, internet, ndërlidhje e korridore logjistike dhe agjenda dekarbonizimit, që do thotë ajo që agjenda jeshile apo energjive të rinovueshme. Tashmë po vinë kompanitë tuaj që janë interesuar të investojnë në energji me erë, energji solare, në hidrogen dhe këtu do duhet që edhe ne të jemi gati me një hap me gjithë vendet e po themi europiane për të bërë një agjendë përbashkët sepse
mos harrojmë, integrimi evropian do ndodh atëherë kur vetë Ballkani Perëndimor do jenë ekonomikisht gati për të bërë pjesë e integrimit familjes evropiane, pa BE-s. Përndryshe, nëse kjo zonë e Bashkimit Evropian do mbetet mbrapa, vetë BE-ja do e ketë më shumë dyshje nëse do duhet të bëjë gati pjesë familjes saj, pra aqkohsa ka probleme thelbësore si në anën institucionale, reformave, po themi shtetëformuese dhe nga ana e kapaciteteve ekonomike, sepse në fund ditës çfarë është tregu evropian, është një treg më i madh. Pra nëse sot kemi treg prej 520 milion banorë, nesër do shtohet 20 milion banorë të Ballkanit Perëndimor. Pra në finale mos harrojmë interesin e dyanshëm, si BE, si Brukselit, si vendeve të Ballkanit Perëndimor, është që të jemi pjesë e një tregu evropian, jo vetëm rajonal. Ne si qytetar kur do të mund të shohim këto benefita apo të implementuara, le të themi, këto projekte? Shiko, çështja është që projektet e Bashkimit Evropian duhet të parë si projekte më vete. Pavarësisht se financimi është nga BE-ja, unë shikoj si një agjendë integrale dhe pra që kosa këto investime ka një impakt drejt për drejt. Kur fola për agjendën e digitalizimit, ka të bëjë me njerëzit, ka të bëjë me se sa ne do investojmë për të kualifikuar njerëzit për sa i përket teknologjive të informacionit. Kur flasim për energjetikën, ka të bëjë me punësimin, se sa ne investojmë në inxhinier elektrik, inxhinier ndërtimi etj. Kur bëjmë për turizmin, ka të bëjë se sa jemi të aftë ne të kemi paketë turistike apo të kemi një menaxhim turistik i cili tjetë në cilësinë ku ti të kesh mundësi të fitësh edhe le të themi turist të elitar. Pra në këtë kuptim, proceset integruese përfshin dhe paketat financiare do duhet parë si një agjend kombëtare e Shqipërisë, e cila i vishet apo i le të themi i bashkohet dhe të gjitha financimet që ne marrim dhe nga donatorë të tjerë, mund të jenë nga vendet aziatike, mund të jenë nga banka botërore, mund të jenë nga KFV-ja. Pra mos harrojmë që në final është shumë e rëndësishme të koordinohen të gjithë aktorët, të gjithë financuesit, të cilët duan të shikojnë një agjendë integrale, qoftë kjo drejt Bashkimit Evropian, po nga tjetër ky është proces i cili duhet të në farë mënyrë të ketë impakt për detet e qytetarëve dhe unë nuk e ndaj agjendën kombëtare, agjendën evropiane me agjendën e zhvillimit një bote globalizuar ku Shqipëria do duhet të ketë partner të tjerë përveç Bashkimit Evropian. Zoti Lazimi, faleminderit që ishit me mua në studio për këtë bisedë. Të na pritet të shohim se na mbetet për të parë se çfarë marrëveshësh do të firmosen sot. Shpresoj të jenë lajme të mira për Shqipërinë sepse ka nevojë për një impetus, ka nevojë për një lloj po themi shtyrje të proceseve, për hir të vërtetës sepse tashmë kemi pritësa kohë që integrimi evropian është bërë si thua një lloj retorike e cila përveç politike nuk ka pasur le të themi konkrete asgjë në raport me interesat e qytetarëve. Faleminderit edhe një herë, ishte kënaqësi.